ardhja e vjeshtës. E pa ndryshueshme si për hera, jam briti vjeshta përsëri. Modifikime avionët patën, po krahët e zogjve, kurse si. Ndryshim nuk pati as modeli, i fletës që të parkura, gjithçka përret kërkon kujtes, dhe për kujtes, veç mallka, te hyrja e teatrit, prap, u shtyn për biletën e fundit. Në prova, regjisori u bërtet, një lloj Cezarit, si dhe Brutit. Pas një rëmuje gazmore shqote, si grua e re, krehur, sa kaq, që një karfic vë mes flokësh, me një ylber, dita u shfaqë.